Chevería Kosovo es miratoit mercure nismen per lidin e marveshes per vin shtetrore kufitare në mes të Kosovës dhe Malit të Zi, një proces që kanë nxitur shumë debate në Kosovë. Opozita është e bindur se me procesin e shënimit të vijës kufitare me Malin e Zi, Kosova humb rreth 7000 hektar tokë, ndërsa qeveria është e bindur se nuk humb asnjë metër katror. Qeveria thekson se komisioni shtetëror për këtë çështje vepron në pajtim me marrëveshjen ndërkombëtare, përkatësisht me propozimin e ish të dërguarit të Kombeve të Bashkuara në Marti Ahtisaari, në bazë të cilit të shpallur pavarësia e Kosovës. Vija kufitare me Malin e Zi, sipas këtij propozimi, bëhet në bazë të deklaratës mbi shpalljen e pavarësisë së Kosovës me 17 shkurt 2008 dhe është në përputhje të plot me kushtetutën e vitit 1974 të ish krahinë socialiste autonome të Kosovës. Në mbledhjen e qeverisë të vendit, kryeministri Hashim Thaçi tha se marrëveshja për kufirin, përveç rëndësisë dhe përmbajtjes së saj, do të përparojë edhe marrëdhënie dypalëshe të fshinjësisë së mirë mes Kosovës dhe Malit të Zi. Përmes kësaj marrëveshje, ne konfirmojmë angazhimin reciprok për të kontribuar në promovimin e marrëdhënieve të mira fshinjësore, sigurinë, stabilitetin dhe bashkëpunimin rajonal dhe me gjer. Opozita ka kërkuar nga qeveria e Kosovës të zbatojë një rezolutë të parlamentit për çështjen e kufirit, në cilin mes tjerësh kërkohet që referenca juridike dhe faktike e caktimit të kufive të jetë vija kufitare sipas ndarjes administrative siç ishte e paraparë me ligjin e fuqi për kufit administrativ të ish Federatës Jugoslave, sipas kushtetutës së vitit 74 dhe kushtetutës së sotme të Republikës së Kosovës. Po ashtu në rezolutë kërkoi publikimi të gjitha dokumenteve të komisionit shtetëror për këtë çështje. Ne kemi dhënë mbështetje të fuqishme punës profesionale të Komisionit Shtetëror për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufirit shtetëror, duke u hequr gjithë nga dëshira për të përmbushur obligimet që dalin nga drejta ndërkombëtare, duke pasur parasysh respektimin e plotë të parimit të suverenitetit, integritetit territorial, pavarësisë dhe zgjidhjen paqësore të çështjeve dypalëshe. Marrëveshja për shënimin e kufirit duhet të ratifikohet nga Parlamenti i Kosovës. Kosova ka përmbyllur shënimin e kufirit me Shqipërinë pas një pengesë, ndërsa shënimi i kufirit me Maqedoninë përfundoi mes shumë debatesh në tetor të vitit 2009. Por çështja e kufive të Kosovës nuk përmbyllet as me shënimin e kufirit me Malin e Zi. Serbia nuk e njeh pavarësinë e shtetit të ri të shpallur në shkurt të vitit 2008 dhe rrjedhimisht as kufit e saj. Për Zyrin e Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.